Për transformimin e jezerë Cenerodime, sot u mbaj diskutim publik me qytetarë për t'u prezentuar projektin e për t'u konsultuar me ta rreth pyetjeve e paqartësive. Ky projekt që u hartua nga Drejturia e Zhvillimit Ekonomik së shpejti do t'nis realizimin për t'a bërë ndryshime e tërsishëm të asaj zone. Fillimisht, për projektin foli Drejtori i Zhvillimit Ekonomik Balton Dërgute. Ky projekt i cili dërvite nuk është rregullu për një arsye të vetme që ka qenë një projekt tjetër më ardhi para pom për ujmblidhjen e qytetit dhe i cili tashmë ka zgjotur dhe akoma nuk ka ndonjë siguri që mund të rregullohet. E kemi pa të arsyeshme që këtë zonë ta trajtojmë edhe kemi arritur në vendim të përbashkët së bashku me kryetarin e komunës që kjo zonë më mos mbetet kështu si është. Por të rregullohet dhe të jetë një zonë atraktive për qëtë qytetarët e komunës e Ferizaj dhe Mexhier. Kjo zonë në një farë mënyrë është edhe hyrje e zonës turistike të thëtë Jezerës në rëdime Pleshin dhe Burnik. Ne si drejtërie e turizmit e konsiderojmë që kjo zonë malore është zona më atraktive e turizmit në komunën tonë. Dhe si redoj të thëtë duke posër për asyush që si komuna nuk posedor, nuk kemi deti apo liqene, dhe të zhvillojmë turizmin malor. Kjo zonë do tjetë një zonë shumë atraktive dhe ka apsirë të madhe që vazhdimisht të realizohen projekte në këtë pjesë, edhe do tjetë një zonë që hyrja e kësaj pjese do të zbukurohet për gjithë vizitorët që vinë nga vendet të ndryshme, përfshi edhe komunën tonë, por edhe jashtë Ferizajt. Më pas, ideatorët Lorita Rama dhe Albrim Tahiri dhan detajet të projektit. Zona turistike në rëdime Jezerc shtrihet në pjesën më të lartë në rëdimes e përme edhe vazhdon në fshatin Jezerc. Atje janë bërë disa projekte më herët nga komuna të vogla, por të kësaj masie ende nuk kemi po. Kryesisht, lokacioni i joni për zgjedhur ka 6.64 hektar vend, ose thonë ndryshe 66.400 metra katror, në të cilat kemi planifiku me ndiku letësisht në natyrë. Hapsira kufizohet prej një vargë malesh me bimësi të përzirë dhe përmesoj kalon lumi një rrje dhe lumit në rëdime, andaj e kemi të gjithë parasysh se ndikimet dohet të jenë të leta në ambient dhe gjithë shka ju këtë përshtatur ambientit to. Në një zonifikim, dhe më thonë, ku i kemi hapsirat kryesore, i kemi zonu, dhe më thonë, me si përfaqe me ngjyrat ndryshme, ku fillimisht kemi mendu se qka dohet vi, e kemi pjesën në fillim, dhe më thonë, poshtë në anën e majtë krejt atje, përdori këtë laserin, është ashtë, okej? Këtu kemi parkingun, do më thonë hymje, kemi mendu që fillimisht ata që vinë, do më thonë mësafir, këtë hapsir të kenë mundësi të parkimit në këtë pjesë. Për shtypjet e qytetarve dukej se ishin pozitive, ku prej tyre u dhanë edhe propozim për ta bërë pjesë të projektit edhe bazenin që sipas projektuesve është zonë në mbrojtje të komunës dhe nuk lejohej përfshirja në këtë projekt. Po ashtu u kërkua që edhe të konsultohet ligji për zonat e mbrojtura. Projekti si projekt duket i kompletuar, me gjithat, do thot është pjesa e pishinës, është edhe një atrakcion vete, është një kosisht edhe, do më thonë, gjeneratat e më hershme ka nostalgji për atë pjesë, po sigurisht që nëse ishtë përfshi, e kishë ndryshu duk shumë koston. Zërë më shalot që legislacion në fuqi e në veçanti ligjën për zurat dhe qatë mbrojtër, me sa kam njohëri, jo ne lidhë me këtë kontekst gjyqësor që ka komuna e Ferizajt me kishën ortodoksë në Kosovë, bëhet fjalë që pikërisht këtë zonë që po dënin me trajtu, ose me fut në dispozicion qytetarë, unë nuk e besoj që mund të nëjfarë ndërtimi i qëndru shumë, mirë po si do që tjetë është mirë më morën me një përqem për institucionet një veri qëndru, e konkretisht ju prej Ministrisë Kulturës, po në këtë rast janë në SBE-ja, po është përfasu si Bashkimit Evropian, ky projekt komunës do t'i kushtoj 200 deri në 300.000 euro.